O nënë, Nënë. ish kon mirë mu çue, ish kon mirë mu çue me punu diçka se me bo me ardhë, tezja Lumenka me na gjetë që të shtrit na plak stupc. 15 vjet na i shten në ftyrë pej stupcit. Trëstëm, me gjanë se jem tu qpi hala. Qështu ngosht, një shok jam, më ka mësu qpi është ngosht, tha. O gjanki për njeri ti të vynë dy orë, pa masi të çohet pi gjumit, edhe mu, mu rikuperu, a vëden mas gjumit se lodhë është të flajt, para me normal me pa ëndërr me tërnakap, a di qysh çohesh, ke dur të dhomin, nuk e din çka ke bu. Edhe se ti e Po? merr, ti e merr gjumin veç kështu, a vëden, hajt më shili sytë, çili sytë, jo, është procedurë. Jo, po, po, unë e shoh ëndërr ka njëherë me hilt, a din, i këput që na pej gjumit. Po feks dhe lo, që ka vëden, shumë është vështirë. A mo ish kon mirë mu çue, se me bo me ardhë tezja Lumenka, do me thonë, nuk e di qa, qa na ndodh neve, s'mujmë tani as me flajt, as, as hiltin s'mujmë me po ëndërr mo. O, As be, shtrit me nejt s'na len, po jo, pej be, dhimtve, pej gungave, të stupcit. o gjanke, o aloc, po nuk muj be mu çu na, qysh mu çu njeri kur hala urina mëngjezit s'më ka ardhë. A di kjo të kallzon që trupi ka nevojë me flajt. Kur të vjen urina, çohesh e bën urinën, i merr hapat e parë të jetës dhe vazhdon ditën. Unë s- Edhe mo më se thot be gjanke, unë s'di qysh po ta kthej. Ha? Mëre unë e kokna çu. Po dhe? Najë, Tha, tha? Ka ndrru si njeri shumë që ky vend. Gaditën! Trupin drejt. Durt poshtë. Çka u bo, u dhez lufta? Lufta? Ma zi se lufta u bo. Ku? Kojshia përballë. Ora 12. Ku? Po herët. Shelegojën. Lokali është tu i plas pi mishterive. Edhe take away kanë bo. A ju kok me kok këtu. Që ta lush në të vjera? Kojshia. Jo, kojshia. Qere të dalum ka që po të tham. Kur që se mishterish, a vëden si të kojshis, a vëden pa ofendime, mos mu kapni. Se njerëz janë e di që hojnë bukë e marrin frymë e kanë drejta. Po, synimi jonë është në myshterinje që kur t'i qesh në Soho Street në Londër janë ma londinez se londinez se janë prishtinali. Po, A vëden, asi myshterie jo që qohet në 12 me orë me pi kafe. po. Po kur ti del gjumi, i ka renet, qohet, Po. qell, pen. Po Fanta, e di që Fanta s'kena në lokal. Po, Tonikin i në të dash në hek. me hjek. Se toniki veç për gje, nuk pihet ai. Na po lypëm këse myshteri natës, që kanë Natës, pare, që, po. që paguajnë, jo, jo veç kafe këse. E Po, lojmë bakshesh. Po a mo më janë ata myshteri, natës. po, po na pe mshelëm në tetë. E atë natë që bëjtëm këtu? A, atë natë, ka pas Bojtëm. shpirt, apo më duket. Gatitu! Ha. Ah. Oh. Ndigoni mirë që jam të ju thonë. Minuti është i madh. Qysh jeni qështu kokë me kokë, ose ti, o ti, keni me dalë pi qëtuit. O, o, dal une. O. O, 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 Kojshia përballë, më ka propozu martesë, lokali është i plas pi mishterive, edhe shkoj martona, edhe punoj, edhe rahatona. Edhe me juve mos s'kam punë. O, o, no, o, o. O, po, po, valla. Unë e punoj shumë burr. Njeri punon sa të mundet, po kur nuk e don, nuk e don, a vlla. Me zor nuk mundesh. Para mendo, unë këta dy kodosha t'i mbaj me, me rrogë qëtu, jepi pare. Ky xhanki i hamumit, do me thonë, ky është borxh deri në fyt. As tu e la kuzhinën, as pllakat, as kurgjë nuk po mundet me la veten. Ai majmuni tjetër, ai me qatë TikTok të hamumit, kishte tu mundu me nxjerr disa fitime. A di qa m'bjen ai mu? Centa, nuk mjaftojnë as një kill kafe por me ble. Tani ata kqyrin me, me, me mbjetu pi kësaj pune. Po, ja kom kallzu shefin unë këtyne dyve, se shtash po m'doket mu po ma thanë rojt kismet. Qështu se... Po më duket pak... është shtrant. I mirë është për brryl. Në me brryl ja ke po, që është dhamë. Ja e shkëtën. Po thojnë të kalon dhimta shpejt, si dhimta e grus, po li. Shumë më pëlqen që ke bërë edhe gru. Opa. Opa, luajmë topa. Kojshia. Ku është më neha i jam? Kojshia përballë që kena. Mm -hmm. Që ka kafiqin. Jas. Më thirri sot. Qysh? Mëngjes. Ha. Ma qiti një kafe. Opa. M'ja pa lokalin full. Edhe di që më tha? A. Më propozoi martesë. Ku, ku? Po, është be. Që aty te, te lokali? Jo, thash, shto, adhen, bona, ku, ku, adhen, qysh? Ti mu martu me to, a? E. Po dhe? Se? Për qef, gjanki. Ka punë njëre, unë jam të falimentu, shkoj edhe ma thanë që aty edhe nuk luhet na hiq. Po, në kuftë ashtu veç për, për martesë, mi rrit punën, martohemi bashk, ma mirë me tonin se me t'hujnë. Jo, ti të ta lumë këtë ta ngull mas keste. Nëse nga këtë farë në dike. Nga më Nëse ti s'më mu. ndigoj gjankin, s'më ndigoj as ty. Edhe unë martona me kandu. A nuk kisha thonë mu ngu të ta lumë ka se kojshi nuk e njeh mirë, edhe ku me ditë mëre çfarë qëllime ka njeri, e, a di qa mëre do të bu, së gjokë të bën, të blum, a vëdin, whatever, se den, ruju, Unë kam e mshel qëtë lokal, për kallë qëtu. ma. Shpej martona me ato, kam punë, edhe s'kam më punë me juve hiq. Edhe ai s'ka që më bën mu, veç më ka propozu martesë. Marton, edhe qaq. Ma qet unazën, ma shten gisht, ja kap i gishtin, ma kap gishtin, lujna Mirë, ka vetë pak, ta lujnë. edhe A, pedina shumë U- martu. Unë po them edhe një herë, martu për mu martue, marto me mue, tezet paqa marto me mue. Qa, ndigo budallën që thot. Tezet po, qa marto me mu, thot. Teze më ki, o lop. E, Ngëm, lupa. E, e, budallën injoroje, kanë thonë edhe në shkollë, injoro budallën. Ngëm, të ta lumë ka. Nuk më është mu martu, nëse veç don mu martu me një njeri që nuk e njeh hiq, a? Ma mirë i shkon nëse martohesh me dikon që e njeh që disa muaj që jam unë. Edhe plus, të ta lumë ka, Niva. Jo, kush ta Niva? Nuk Niva, po e kum pa, kom fakte që është i martum loqka. Këshia. Kush more i martum? Qaj, Dy herë. Qky a? Bile dy herë. Po, plus gratë i ka aty. Në Nuk, i, shpia? nuk u do. Ty po do me do grun e tretë. Third one. Po, shkallojnë. Po, po, në gjo, e kum pa Me mre. njerë më ka tradhtua. Me njerë. Alo, po më propozu më ka tradhtua. Tiks. pas ka tradhtu? Qanë më këta meshkuj kështu në ditë sot, tradhtar, alo, po ja nis. A din çka? Hmm. Digani. Nëse doni ju, që unë mos mu martu me kujshin, Okej. mu martu me njonin për juve dyve, Okej. duhet ju mu koshit fort, për shtrëngu ventilin Po, edhe me oplesu një dëshirë. po mëre, Dëshira vlen për të dytë. Do me thonë, me ma mbush lokalin full me njerëz, sa dy herë ata që e kanë, me bona pare, me bo punë, edhe kur bojna pare, bojna punë, cili për juve dyvet ma plotësoni qito, me që ata unë kam u martu ju premtoj. Pare. po, Pare. po. A ti po dën, Na pare. unë mu bu nusja jote, a? Ti mu bu nusja jema, po dën. Çfarë budallë po. Po gjanke, a je të kuptu? Cili do që fitoni, e, e bëni ato punë, do me thonë, që Po, bini yes, punë fix, mua dhe fix, pare, do me thonë me që ata one kom më martu. Kjo është një sfidë, edhe sfida fillon tani. Tani, fillon. Mos kopjove gjanke. Eh, Mena, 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 neo, mena, mena, o, neo, o, glëp, më shku. Mos të shkon që kjo dhëma e rrëfimit me menu pak, s'di qa kisha bo. Ky kojshia që ja pas ka sjell tezës Lumenka, bela është me mua, pej sotit. As një minut bes nuk i jepi. Veç ma përpara më duhet me fitu zemrën e Lumenkës, mos po ma merr ky Neoni. Shumë menime të këqija kam qetash në qëto momente. Tepër. Horror, horror krejt. Ah, ja nuk jeni tu m'lanë as me menu, s'jeni tu m'lanë me menu. Është vërtet, kita ajo që na duhet qetash këto momente është parja. Do të thonë, m'ja dëshmu tetës Lumkës që mujna me bo pare të madhe, se ajo po thotë me bo diçka të madhe. E që ajo e madhe me bo pare. Këtë ky trun jam, çka po menon, çka po më sillet ai filmi kështu nëpër men është me thy në bank, me shku në kec, mi ra kecit, artarive, nuk është se më shkoi menja edhe për këto kacat e bamirësisë që nëpër markete, po pak por edhe plus e lanë dikon pa bukë, a kupton, s'jam qaq i poshtër. S'po di, më duhet me bo diçka. Ama lajmet e tetëve e shihni çka kom bo. Mm. Nuk e lëshoj të lumë ka letën, për para. Po më doket e kom gjetë zgjidhjen. Ne ka një burë. Se njeri normale, ti që i ka dy fije mend në kry, as nuk e merr për punë xhankin, as neonin e hamumit. Do me thonë, këta nuk janë, veç me konë njeri budallë i fshima, vëdin. Po, nëse mbin pare, pse mos mi marrë? Pse mos mi marrë këta? Plot femna të bukura që të siguron e po ngulin qëta që po kanë pare. Pse mos më ngulin edhe unë? Ma then bile. Dhe Nice. Kështu. Qa një të bo që të bo? Që? Plane për, për dasëm. Sa kerre me i marrë, çfarë restorani, sa kushton, çfarë menyje, çfarë muzike, totali, ku ku po shtrejt. Ku e pas na shkrue, po, ku ku po shtrejt, po bëj ka. Po, njerëz unë kam këtë një ide tjetër, e di që është këtë larg për juve, a din, po unë e menoj me bu një farë dasëm, diqysh like mi marrë veç 20 veta, a din, edhe me shku dikun me naj bregdet, me qilit, në mramje, naj violin të letë, naj vend të e sill, një rreth i ngusht me thy, a din, e jo si qëto dasmat që o bohen. A o kupton, se pa lidhje kjo. Jo qysh burë s'pi kuptoj që po bëni plani, ju pa më vetë mu, pa ja u konfirmu une. Po. Qa i keni hapë sytë? Po, ani de, që po të vetëm? Çka kishe dashtë ti për dasëm kështu? I shkruaj, nice, nice, lum ka bash është tripi që ty do të të vetë, a se je kryesorja, roli kryesor edhe me të vetë qa don diçka me ta plotësu. Unë për vete jam për dasëm qytetarie. A din chill. Nice. Pa zhurma. Qytetarie? Ja. Yeah. Gojën e qky. Dëgjoni mirë. Mas pari, mu këto dasmat e qëtashit nuk janë nuk pëlqy hiq burë. Unë dasmën du mas pari me nis një javë ditë përpara. Me kërsit tupanin nëpër shpia, si temën, si ndonjonit për juve. Nuk i du unë këto dasmat, kishe na po bojna diçka aty. I du une, do me thonë, 100 kerre me arë me marrë mu, me blloku komplet komunikacionin, edhe a din ato qikat e reja që vinë për dasma, që dalin të kojt nonën kerrë për mbi, yeah. që i rejnë kerret. Yes. Pa i pa një tri viktima që janë rapi që aty të nuk, nuk ta llogariti dasëm. Do me thonë, horror, mu bo e madhe e punë. Tre viktima. Ma ndena, shkru jo mëre? Okay. Ai tu e oh, për mu, për dasëm teme tu fol. Sorry, sorry. Ma. Tri viktima i du. Po. Tjetra që du. Do me thonë, pa tjetër du të me pas edhe armë zjarri aty, me kërsit, kallashi burr, dasëm teme. Kallash. Uh, tjetra që du unë burr, uh, kur shkojnë atë restorani, masi që të marri mu, mm -hmm. Kur të çelin derën e restoranit, mos me pas ku me shti komën unë për mysafirëve, një 5-600 veta me konë burr, edhe me pas mundësi veç kamarerat me livrit aty që mi pru sendet, me po. hongër me pi. Po. Tani vjen ajo pjesa kur i ndroj fustanat burr, një 70 fustana du mi ndru, dimija, dollama, kësi sende, krejt du mi pas veshjet kombëtare, se jam patriote. Po. Çka du tjetër unë, për shembull, uh, tortën, kur vjen puna te tortja burr, Po ju ha dreqi po ma bini naj thik. Unë vlla du me shpat samurajt me prej tortën. Ti kajt nonën me të bo sallat tortën, edhe jo me thirr kamarierin aty m'ja shërby mysafirëve, po unë e kapi vet me shpat, kështu tak tortën, edhe ja cëndirati burr mirë nëpër tavolinë ja u gjyn pjata kështu që. Du me kon ma ma e veçantë. Kur vjen puna te muzika burr. Për shembull, unë i du uh, dy këngëtar që ta kallin kështu tallava. Në fillim. Uh, kur vjen puna sofrës, i duhet edhe dy këngëtarë kësi me sharkia që janë. Oh, do që pi thejnë. Do që i thejnë, domethënë me sharkia, me, me tavolina, me qatë ka llugë me bu aty. Edhe kur vjen puna te këta që a din po kanë qef ta rinia kështu, oh. me mi pru një 3-4 DJ-a të fort, një 3-4 si këngëtarë të nejave klube burr edhe me kall aty atmosferën. Oh. Krejt ça duhen është qikjo. Too much, bre, Ka dole, mu kam përzie pak, jo met pak, se dë i ke thonë, dë i kom shkru, da si kom shkru, po ngëm, e kam në njërin të xhamia Llapit, është dizajner është, taksist është kështu, po di e Prishtinë, po merret me dizajne dasma, ai ma dizajnon mirë edhe e bëjmë një, një dasmë, qështu qysh po thu ti, i Identik. kallzej, që se ka po kërkosh, hiç. Ma të lutem, aja që të në ndërhy, abden, se edhe ky nervo kup dikur, abden. Qysh të dasëm që se ka bo kërkush hiç. Po dhe? Po qështu po ngulen tani krejt dasmat njëjtë, a kupton? Krejt harxhimet janë të njëjta. Hin në restoran, restorani s'me kanë i njëjtë. Krejt restoranat në Kosovë janë të njëjtë dasma, po kupton? Shkon grimi është i njëjtë, feniri natyral është krejt për njëjtë pe bojnë, edhe grimeret, a kupton? Shkon manena kerret krejt njëjta, sirenat ty ty, a kupton? Dasmë se ka bo kërkush ty ty, a kupton? Njëjta. Pe ngarkojnë komunikacionin, ku është ngrohja globale, o njerëz, a kupton? A di sa damin e shkaktoni? Plus frizer, ka, a po din, një frizurë e kanë. Po veshin një dhandrën, merre cilin dush, që ti nrejall dhe ndurt, edhe nuset njëjtë, a po din. Harron e këtë trep. Më kallzoi një dost e kam në Ministri të Ekonomisë, Loshka, tha ekstrem të hypë shpenzimet gjatë verës në sezon dasma, a po din. Sidomos ATK-ja. Paramendo frizer ka tu shkaktu, domethënë, ekonomi të jashtëzakonshme, se tu jep zor shqiptar. Nuk është kjo sen, a din, shkojmë qetë, chill, qytetari. Pse po rren? Pse jam, s'po rrej. Pse po rren, dy t'jeni tu rrejt. Pse jam rren? As ti s'e ki ato atë njerin aty, as ti s'e ki atë njerin. Ama frizerkat po kanë punë verë. Shale më regojmë, se më shërdha ti mu. U bone ti, je shku në tri dasma edhe kishe po më tregon ti mu këtë ça u bo. S'më shkohet në si dasmë. Shale më regojmë po të them. Mas pari unë, a jeni tu më pa që me dëshpru me me jetë, burr. Jam e dëshprume me jetë totalisht. Çohet kojshia burr, burr i martum, burr i dy grave, më propozon mu për martesë, më tradhton qaty për qaty burr. Unë nuk kërkas jam, e kam krahin e thym që thojnë. Jam e lëndume, në shpirt, sa thash po rahatona, po martona diqysh. Po nejse, për me tejkalu krejt situatën, domethonë e kam një kërkesë për juve të dyve. Okej. Domethonë unë du me dal date veç e veç me secilin, edhe m'ju kqyr ndoshta më përshtatin ndonjoni kështu aman seriozisht edhe Du m'u martu o vlla, boll mo. Me njënën prej neve. Po de? Nuk. Jo ty po në cilit ma... Me secilën prej neve, ani, u, u, s'është problem. Ani dakord. Po, s'po s'është problem, s'është s'është problem. problem. Jo, jo, çfarë s'ka problem. Kur vetmia zemrën e lëndon. Vetëm dashuria është ajo që e shëron. Vetëm qielli, shiu. Nën. Shumë ven i bukur, a? Tepër ven i bukur, normal, për dikën të bukur si ti. Shumë bukur po dokesh. Po dokesh si dredhë, strawberry. Mm. Nice. Ti këtë kisha bre. Dhe në kry ta kisha ik në vend. Kësi fore pa lidhje, klishe. Tjetër sen bën të lumtur mu. Kështu, po po mëraj, unë për vete jam biznesmen, kom një 4-5 kompani, 6 me autosalonet kerreve, e kom një 3-4 Tokënbauer në Deutschland, ajrë kom shumë, a vjen? Po, po, po menoj mu zgjanu si biznes e mu dasht një udhëtar i jetës, me pas me kanë me i shtu paret, me kanë me i share paret. A vjen? Hamumin tem e ki ti. Bash hamumin tem, sen s'ki. Domethonë, qështu të rajt, i kam me këto, e kam ato, e kam këto, e kam kerrin, të kem bau, autosaloni, sendet, qështu pi rani qikat dhe ato po ngulin shkretat. O majmun. Po ty e be, ba shtira, I fort e shtirë po të kallzoj. Po moshkulli e kallzon veten kur e vërë si gjoja në kauç, në shtrat. Si kali, llap, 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 llap. A po? O ti budall. Unë kali për kali me dashtë dale blem pazar një. Tjetër send jam tu dashtë, unë o vlla, jam tu dashtë pare, siguri. A, kështu. Të ta lumë ka. Qështu ti nëse natën e dasmës, në shtratin ku do ta bëjmë për herë të parë, ai shtrat me kon i musht me dollar, a di jo pendla, kësi gjona, si trëndafila petale, a di vend petaleve të kuqe, njëqinshe, Benjamin Franklina, shllapa, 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 a? Po du, e bëj këtë sen. Çfarë telefoni e ki na? 16 Pro Max, 1 terabajt, që më për video. Super telefon. A ki pare me pagu që darkë? E jo, jo pare nuk ah. kam, që tash, me leti. Që telefon e marrën, e? Deri kur t'i bjen ti paret, kismet mm -hmm. me pagu darkën. Okej. E me kësi budallakina tua, dele ma shtron dikën tjetër, se nëse ti ma kishe plotësu mu që dëshirë, domethënë, nëse ti e kishe arrit mi pas të pare, me ma shtru mu shtratin me pare, unë isha martu me ty, edhe po të premtoj nëse ti e bën qitë send, pa e marrë me veti edhe një qikë tre, What? nuk e lo. Ma. E marrë, e marrë, se duhet me më ngje paret mu dikush. A, a je qëtu? Qëtu jam. Ndejmë të ndërrimit. Tjetre! Yes! Takimi ke shumë i vështirë njerëz. E pat. Edhe në është shumë i ronë. Njerëz, le të qajmë për dashurinë e humbur. Jo dashnin kështu si dukuri. Edhe jo naj loqkë që na kalon. Dashni e humbur. Po dashnin kështu tamam si dashni se Kejt pare, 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 pare në kerr, pare në kuletë, pare në xhep, pare, a vetëm pare, pare, pare. Ku është dashnia? Qëtash po binda në ato që fukaraja e ka shpik dashnin veç me pa pare, dhe në nxonë pa pare në sen. Po s... Unë po zhdukna veç pak e shihemi me ca prurje të reja. A po të pëlqen darka? Shumë të mira i bojnë pleskavicat që të. Fort janë të mira. Lokali jam është bre gjanki. Edhe krejt sendet na i bojnë atë mira. Veç s'po ka kush han. S'po kena myshteri. Po, ani bre, se si të martohemi unë e ti, e mushëm full klienta. Full kena me mush. Unë e ti mu martu, a? Po de? E pse do na mu martu unë me ty? Po, une kam kështu, jam, a din, dy herë jam konë nominim për mister të klasës, në shkollë fillore. Po, nuk më kanë zgjedh se me të njefshëm, amo une vijat kështu i kam, hala, veç që janë bo dhe vjet. A di çfarë vija ki ti gjanki? Vijat i ki si të guma traktorit me të pa shkel në ftyrë. S'ban hajgare me mu burrë. Kurrfarë vije s'ki sen s'ki ti hiç. Po, kam dashni bre, Dashni bre teze kam, asi lumeze, lum ka, kam, une, ti, ti e meriton me më pos mue, une e meritoj me të pos ty në krah edhe të kisha mojt, veç në krah të kisha mojt. Ti mu në krah? Si, s'je në gjendje me mbajt veten, e, po mban ti mu në krah. A ki pare me pagu që darkë? A, se kena pej shpisa? Çfarë shpije more? Ani, ani, mujna me i shkru edhe këto shkruje në fletore, unë e loj, ti e din. Po nuk shkon bre gjanki krejt jeta me shkru me burrë. Nuk shkon me shkru në fletore gjithë. Letër është edhe ajo që dush me pas ti, veç është pare. A, a po a? Po, unë kam dashni. T'japi dashni. Çfarë dashnie more pare, po them s'ki cent nuk e ki ti. Pika pika mushet pusi, centa centa mushet xhepi. Pse bre gjanki po m'shtin me të bo horë? Pse po m'shtin me të bo horë? Ti edhe xhepat i ki t'shkym burrë. Sa nuk ki more ti? Çfarë telefoni i ki? iPhone 16, që? Qyre? iPhone 16 e len qëto, deri sa t'i bëjsh paret, marr me pagu që darkë. Qysh jeni mësu jo vlla kështu? Domethonë krejt sendet mi shkru, mi marr pa pare, me bo andena, me bo këndena, ma keni pru shpirtin te hunda. Që qa p'i them? Unë kam me shku me martu me kojshin. Nuk është të ma ndihmu hiq. Martona me ato më ka premtu krejt sendet. Gruja tret, gruja tret, po s'kam qa bëj. E, hiq, edhe ka ploje në kuzhinë krejt. Po, që, me njëherë, teze, lume. S'kam, s'kam, s'kam. S'kam pare në onën ja kojsha. Krejt i kam. I meçëm e shnetën e kam e bukurinë e kam e po pare qe pare nuk kam. Qato bash qato që po i vyjnë teze Lumenkës. Qato qato nuk i kam. Ani kur tha kam u martu me këtë kojshinë, s'di do do menime të këqija janë kam hin. Shumë do menime të këqija. Mos u çuditni. Ha? Nën, kah ti? Uh, man, ku i vjen be bonka? A kredi, a? Jo, jo, nuk e kredi. Po, se problem, po bonkat janë, që ta dikon, anej, për mas janë bonkat. A, po. Po, po unë isha hi kredi, po unë e kam historinë shumë të keqe. Kësmet edhe unë e kam e bo shumë të keqe historinë. Eh. Hajde, ti ka po shkon Loskë? Unë po shkoj te ky kojshia këto, oh. veç pe kqyri qysh pe fiton ai publikun e veç te veti diçka, edhe kështu te kqyri pak ah, ka E, po po shkoj ti? Ë, bonkat bo... anë janë përmas. Apo. Po po, çanë janë bonkat. Hajt. Çka mo mi keni bo? Alarmat e policisë nuk janë tu ndalë. Lajme të këqija ka po sjellna. Ishalla nuk është e vërtetë qajo që e keni bo. Për mua te Lumenka është shumë e vërtetë qajo që e kom bo. E pranoj. Edhe për mu teta Lumka është shumë ma e vërtetë se e këtina. Parameno as unë s'besojsha. O, kuku. O, kuku për mu që më ka gjetë me këta budalla. O, kuku për mu. Veç, veç paramendoni. Ky budalla, ky neuni i hamumit, shkon e then bankën në pikë ditës pa pikë strategjie, krejt kamerat tu e kap aty, i kap paret edhe vjen m'i bjen te lokali, domethonë ma ma bjen problemin hotër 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 në derë të shpisë, domethonë qaq budall që është. Ky budalla tjetër U çu e ka rreh kojshinë përballë llom e ka bo. Kish kajt nona në aparat kres burr. Tre 14 vende i thym njeri. Në emergjencë është kojshia, n'bare po m'vjen edhe me dalë pi derës burr. Katastrofë, po këta janë budall more, po këta janë lopë gjalla more. Kuku për mu që më ka gjetë. Kuku për mu. I boj apel diasporës veç edhe një herë. Kom e çelë qitash një GoFund, se qita dy, për pa i bu ylim për qylim nuk e bu, nuk e lu. Domethonë, kom, kom i mbyt dyt. Kom i mbyt bre, s'ka, s'ka mjek që i që kom i kfill në kom këta dy. Oh, kuku për mu bre. Wow. A, e keni iden në çfarë telashe më keni shti, o kodosha? Unë e kom bo pej dashnis. Dola ma tonë, shkova te ai kojshia, vizitova pak. Fort e kom rreh. Krejt e kom thy nja 3-14 vena, nuk e di sa, veç aparat të kafes kres e kom, e, e kom rreh. Unë e pata me myt krejt, pa i kish pështue, që s'do thanë. A mu atina me hi mo në lokal, kush nuk ka hiç. Krejt qaj publik, krejt qaj në nenaj, që që thojnë, qaj Klienta, klienta, kanë me ardhë krejt te na. Ai, ai nuk guxon mo as me na këqyrë. Ai mo as emnat tonë nuk i din, hiç. Nuk na njeh. E ka mshel lokalin, ultimatum i kom dhënë. Uh, by the way, teta Lumka, unë gjithmonë e kam një plan, para se me vepru, qoftë për edhe një video të kotë në TikTok, e bëj me plan. Edhe për me plaçkit një bankë, kuptohet e kom pas një plan shumë të mirë. Çka planifikova unë? Unë planifikova me nal rrymën në bankë. Se logjika është që ato në ndreqen kamera, ato marrin energji, nuk punojnë veç hajt qështu me tomël, një jep tomël me xhiru. No, do në rrymë ajo puna. Shumë është çfarë logjike. Po tripi ke thash, nalet rryma, nalet edhe kamerat e sigurisë, nejse u nal edhe rryma në spital. Ndoshta ka pas viktima. Tripi ke. Krejt më kishin pa. S'ishin nalë kamerat. Më kanë pa. Edhe veç parameno, teta Lumka. Fap, kur e kom nxjerr alltin, krejt për toke, rap. Qysh po të të më rëpi alltis ashtu. A po din unë nuk m'isha me besu, mi dhanë paret, gifta live që atë. Po keq është që më kanë pa në kamerat, sigurisë krejt. Plus në TikTok e ma video mi live një 10 minuta. Shumë mm. kanë qitë gifta, aty ku bo pare. Po problemi është që më ka ro alltia. Mm. Në karal tjetër të na po m'i gjojnë këto të gishtave. E pas ke hongën. Se për pamje ju thëmë është inteligjencë artificiale, bla bla, po dojnë ma montu. Po. Ama që paret, këtë paret i kam qëto. Qëto i ke me vete, Që a? edhe janë për ty, qëto i kam bo të talunka. Unë veç për dashnisë, unë nuk jam kriminal. Po, po, pe Po dashnia dashnisë. po të shti ka në rrugë, apo a ku të shtin? Po, po, aty Telashe. është një farë, po. Se ti vetë pa me bu diçka të madhe. Shumë, shumë ka pare. Beson që s'mujta mi në qi. Po. Qa me bo të shtash unë me juve dhe Po, Mu mu martu martu me me neve. njonin bej neve, mu. A vëden, mu... Ane, apo më bini ndygojt? Po, se? Po të në rësy këtina. Më më propozu dhe të shumë Ah, ah, me propozu, po, po, më re qëre, qysh, jo. Qysh, Se këto do, qysh. Që, jo, e qëtë një kom kështu, një kështu. Pole me qella pak ma poshtë. Po, po, që. E, e qysh është Një kam, ja, s'ki nevojë me fol ti heq. tekstin, be, është një tekst i mirë, e kom pa mësu. është- No, okej. Po, e, kështu. Me bukur si ruse një diçka, po? Jo, jo, je Jo, pak si është- ruse, I like A, po? it, Po. A din çka më shel një syt, jo? Se shtash pju puthje në dëve kismet. A, po. Tani është cili po më pëlqen një ma shumë. Nice, bash provë mirë, a Shumë. bën, mos më trom me Shele flakë. gojën bashkë me sy, hajde, baq.